Partitë opozitare kanë reaguar për propozimin e ministrës e arsimit Arbëria Nagavci në lidhje me furnizimin me tekstet shkollore. Në një adresim për gazetar, Besiana Musmurati, drejtoreshe arsimit në komunën e Prishtinës nga Partia Demokratike, së bashku me drejtor të arsimit të komunave në të cilat udhëheq kjo parti, tha se çdo ditë më shumë, po e shohin se qeveria dhe ministri arsimit janë të paafta të çojnë përpara çfarë do lloj politike arsimore. Sipas Musmuratit, propozimi për rimbursimin e prindërve për blerjen e librave është shembulli i fundit dhe më i freskët i keqqeverisjes në arsim. Nga vendimi i tanishëm të ministres Nagavci, mbi 300.000 familje kosovare do detyruan të blejnë librat për fëmijët e tyre, të pasigurt nëse ndonjëherë ata do të rimbursohen për këto blerje dhe nëse të hollat e cilat do t'i marrin do të mjaftojnë. Ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës kërkoi dorëheqjen e menjëhershme të ministres së arsimit për shkak të dështimit për sigurimin e librave për nxënësit fillorist, kryetaria forumit të gruas Jona Lushaku Sadriu tha se kosto e rimbursimit do të jetë 20% më lart se në rastin nëse ministri i arsimit do t'i blinte librat vetë siç e obligon ligji. Kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të ministres Nagavci për shkak të keqmenaxhimit, shkeljeve sistematike të ligjeve në fuqi e fillimisht kushtetutës dhe të anarkisë krijuar në sistemin e arsimit. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka reaguar për propozimin e Ministrisë së Arsimit lidhur me tekstet shkollore. Shefi grupit parlamentar të AK-s Besnik Tahiri, duke renditur dështimet dhe skandalet e qeverisë siç i quajti, që nga aferat me rezervat shtetërore deri tek arsimi në vend, tha se këto të këqija mund të ndalen vetëm duke shkarkuar ekzekutivin. Ky vendim është vendim me provoku greva në arsim, me dëmtu arsimin publik, me kriju edhe një kriz dhe me dëmtu financiare shqytarin, respektivisht familjen e Kosovës. Tahiri mëtej deklaroj se qysh në fillim të shtatorit do të synoj një seansi jashtë zakonshme për mocion për shkarkim të qeverisë.